Ka mëse një javë që kartat telefonike janë bërë të merri qytetarëve. Çmimi i lartë që ato kanë marrë papritur i ka frenuar ata halexhin të cilët janë afruar para kabinave të reja, por pa mundur të flasin dot. Një impuls tashmë shitet 400 lekë të vjetra. Një kartë me 200 impulse rrëdhimisht kushton 80.000 lekë, aq sa është edhe rroga mujore e një nëpunësi të shtetit. Në sportelet e postës nuk mund të gjesh asnjë kartë telefonike me çmimin tashmë të harruar. Telekomi ka sjell nga shtetit miliona të tilla, por që akoma nuk kanë filluar të hidhen në treg. Dhe kjo periudhë vakuumi po shfrytëzohet më së miri. Shitja një impulsi me 400 lekë po sjell fitime të jashtëzakonshme, por fatkeqësisht jo në arkën e shtetit.